Kodi penal nuk lejon pa prekshmëri, ndërsa antikrimi dhe SPAK nuk po e prekin Shkëlqen Berishën, megjithse ka kallëzime e prova për 4 akuzat të rënda korrupsioni, njëra me pasoj vrasjen e 26 njerëzve dhe prej 2 vitesh e gjysmë, person non grata nga SBA. Megjithse Shkëlqen Berisha e ka detyrim deklarimin pasuror, si djali ish kryeministrit, çuditërisht SPAK nuk po e pyet për pasuritë e dyshuar me burim të ardhurat nga Gërdeci dhe shpenzimet e shumta që ka bërë për të fshehur gjurmët e lidhjes me atë krim. Për shembull, para disa ditësh gazetari amerikan Guy Lawson, botues dhe autor i librit Qenë të luftës, që i kushtoi roli drejtues të Shkëlqen Berishës si përfitues kryesor në biznesin e Gërdecit, tregoi se djali i Saliut pagoi mijëra dollar për avokat e tarifa gjyqësore në SBA. Qëllimi ishte që me këtë gjyq të pastronte veten, por i humbi gjyqjet në të tri shkallët, me vendimin se libri nuk ka asnjë shpifje, pasi është mbështetur në fakte, ngjarje, prova e persona real. Me personazh kryesor djalin e kryeministrit Sali Berisha, është bërë ditur që Shkëlqen Berisha pagoi 830.000 dollar shpenzime avokatësh, ekspertësh, përkthyesish dhe tarifa zyrtare gjyqësore për proceset në dy shkallët e gjykimit në Florida e në Gjykatën Supreme të SBA-s, deri tani këtë shpenzim sa 600 paga mujore deputeti. Sali Berisha dhe i biri nuk e kanë deklaruar në ILDKPI, megjithse e kanë detyrim në bazë të ligjit për funksionarët e zgjedhur të shtetit dhe familjarët e tyre. Por SPAK, që e ka denoncimin publik të gazetarit amerikan dhe faturat e shpenzimeve për gjyqin e Gërdecit në SBA, nuk po e pyet Shkëlqen Berishën për burimin e 830.000 dollarëve, megjithse faturat janë në zyrat avokatore dhe në zyrat gjyqësore të Floridas e Gjykatës Supreme të Amerikës. SPAK nuk po hetonë se në çfarë rrugë i ka çuar Shkëlqen Berisha këto mijëra dollar në SBA, sepse në bankat shqiptare nuk ka kryer transferta për çështje gjyqësore të Gërdecit. Ka zëra se ja ka dhënë ish ortaku i Gërdecit Efraim Diveroli, por që të mos mbetet dyshimet, mos quhet shpifje, SPAK-i ka detyrim të hetoj veprimet dhe rrugët e transaksioneve financiare të Shkëlqen Berishës lidhur me shpenzimet për proceset gjyqësore të Gërdecit në SBA. Ky shpenzim nuk i përket periudhës së para 10 viteve dhe mund justifikohet si vepër penale e parashkruar, por është kryer gjatë vitit 2019 në vazhdim deri sot, duke mos deklaruar këto mijëra dollar që Berishët harxhuan për fshehjen e lidhjes me krimin e Gërdecit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.